ka ndodhur realisht? Realisht nuk ka ndodhur kjo që flitet nëpër media dhe flitet lart e poshtë fjalë kryeministit. Realisht kanë vetur turistë spanjoll për të ngrënë. Mbas 5 minutash janë ngritur dhe kanë ikur. I ka dalë përpara zotëria, i kemi provat, cilat i paraqitën në sallë gjyqi dhe i ka thënë mos ikni pa bërë pagesën. Dhe ndërkohë ka marrë policinë në telefon, 129, kjo është e verifikuar më shumë kollaj dhe ka folur. Ka paraqitur foton si provë. Patjetër i kanë paraqitur foton si provë dhe ka fol 16 sekonda kur ka thënë fillan fistoku. Kanë ardhur disa turista dhe ikën pa paguar. Kjo është targë makinës. Në këtë moment që ata kanë parë që kanë marrë policinë, duke qenë se ishin policë, shoferi ishte i vdekur. Gjithë turistat spanjollë ishin në konsumimin e kanabis sativa. Menjëherë sa pan çfarë dëgjuan që mori policinë, i dhanë gaz menjëherë dhe morën zvarr shtetasin. Fokdhima deri dhe nuk ndalon gjatë gjithë rrugës. Po shkojmë në video, na i thotë aman nuk ndaloni se po vdes. Ndërkohë një nga ata gangsterat e Edi Ramos o i kujt është atje, i thot vrije, i thot edhe, thot ato gjërat e tjera se është gangstera, jo vrije, jo bëhe, dhe prokuroria nuk është problem kjo. Ndërkohë që aje godet dhe me shqerë me për t'i këputur, dojnë dhe të bërë. Po pra, kemi bërë kazinin penal në kundër tyre, që ne kemi pare që i durë në prokurorit, shikojmë si dohet si prokuroria për ata, po zbesoj t'i gjithë se janë edhe shteta spajnodhe dhe nuk të lejon në Edi Ramos t'i gjithë. Ashtë ushtruar mund nda i turistra? Absolutisht jo, absolutisht jo. Gjithë turistët dhe prokuroria për pak në këto 3-4 ditë që pretendojnë që jo i ka thirrur dhe jo i ka bërë, nuk ka asnjë element dhunë ndaj turistëve. Dhuna është ruar vetëm ndaj zotit Kokdhima, i cili ka duar gjak, është një gjendje shoku, në komplet pjesa e krahërorit dhe gjoksit është dëmtuar dhe presim përgjigjet e analizës sepse sa ndodhi ngjarja, vetë zoti Kokdhima shkoi në spital dhe më pas shkoi vetë në polici, nuk erdhi policia ta ndalonte. Por gjukacia e vendosi, ta po është arrestimi në fragancë, pa ligjshëm, ta po prapë do t'a lëmë punë. Po kur e ke kapur në mënyrë paligjshme, pse do